dashur, po takohemi edhe këtë të premte. Uroj që të keni kaluar sa më bukur gjatë gjithë javës, po takohemi edhe sot që ta përmbyllim javën me energji sa më pozitive dhe në mënyrë sa më të bukur. Dhe për atë sot do ikim, të themi do bëjmë një të premte pak më ndryshe, do ikim në Tetov tek studio e produksionit muzikor, s'ka shumë që është hapur, një studio me një teknik dhe me një profesionalizëm më shumë të lartë. Flasim për studion e produksionit muzikor One Production. Për të kuptuar më tepër mbi këtë studio dhe mbi gjithçka që ofron ajo, do ndjekim intervistën në vazhdim dhe ne bashkë rishihemi sërish të hënën në të njëjtën kohë. Atëherë jam këtu tek One Production Studio në Tetov, është studio e produksionit muzikor, studio për incizim, miksim edhe për më tepër do na shpjegoj vetë kompozitori, profesori Facu Slumani dhe njëherë është edhe pronari apo drejtuesi i studios. Përshëndetje profesor, shumë kënaqësi që jam në studio tashmë, një punë shumë vjeçare e kurorzuar me hapjen e studios One Production. Faleminderit që erdhët. Po, rreth 20 vjet është kjo në ndërtim ta zëm në thojza, duke marrë një aparatur, duke shit një aparatur tjetër, dhe në fund kjo është ajo, si thon, thojza produkti final i një vizioni që kam pas se si duhet duket studioja. Se dua të them njëherë, vërtet shumë bukur duket gjithçka, një ambient shumë i ngrohtë, ngjyra që sjellin pozitivitet, një vibe, një energji shumë pozitive. Besoj edhe para shumë i duhet një ambienti të tillë të punës. Po, sidomos kur koha kalon në studio dhe nganjëherë mund të rish 9 orë, 10 orë, 11 orë dhe 12 orë harrohesh. Dhe studioja duhet të ta ofrojë këtë gjë që si thom, atë kohën relative ku një orë pram një vendi duhur ose një njeriu duhur duket si 1 minutë, dhe këtë duhet ta ofrojë kjo lloj studio. Na ndodhe edhe 12 orë të ngelim studio. Po, 12 orë bile edhe më tepër. Mvaret prej projektit, mvaret deadline-in që duhet ta kapim. Por nuk do e kisha dashur në ato, po ndodhen nganjëherë edhe aq gjatë. Po. Mund pak ta zbulojmë ose ta diskutojmë se çfarë po punojmë për momentin apo momentalisht ne jemi duke punuar 2 muzika filmi. Një është Boxing Kit edhe tjetra është Agreement. Momentalisht kemi këto 2 muzika. Brenda 1 muaji do duhet I mbarojmë të dyja. Dhe
Pas asaj do shohim, kemi edhe plane tjera me studion, të cilët po ashtu do i merrni vesh Në përpara. vazhdim. Po. Çfarë tjetër? Muzik, filmi, një nga flasim muzika ndoshta që kërkon më shumë ti përkushtim, Po. edhe projekt shumë i madh. Çfarë tjetër ofron apo çfarë mund presim nga One Production ose për këtë që është interesuar si studio, si koncept, për çfarë është ndërtuar? Kjo është ndërtuar për si servis për të gjitha. Domethënë, në qoftë se do ta zëm muzik filmi, e cila është edhe më kërkuesja, sepse kërkon një lloj aparature, sintetizator specifik, zërim specifik, e kemi. Në qoftë se të duhet për muzikë spavitse, pop, R&B, trap, çfarë tjetër, domethënë, edhe atë e kemi. Flas domethënë që nga mikrofoni deri te e fundit, domethënë produksioni i fundit. Incizim, miksim, masterizim, produksion total, domethënë çdo gjë. Çdo gjë. Me pra quhet One Production, që një i ke të gjitha. I ke të gjitha. Po, Ti ofron të gjitha. po të gjitha. Por që, sepse Gjersani po diskutonim edhe pas kamerave, nuk ka nevojë, domethënë nuk është se mund vije vetëm një person, flasim edhe për bende, edhe për më shumë persona apo muzikantë, më shumë artistë. Kur e bëm këtë ambientin, e bëm që edhe ky ambienti që është kjo dhoma e kontrollit, të ketë akustik të mirë që të mund të incizohet edhe bateri, edhe bende, edhe domethënë që të mund t'i kape të gjithë. Kështu që ne mund të incizojmë edhe bende, edhe kuartet, sekstet, hardcore këtu pa kurfar problemi. Në të njëjtën kohë jemi duke parë që edhe hapësira tjera që janë sa kjo, të studios ti rregullojmë, po ajo me kohë është. Momentalisht deri tash na mjafton kjo që është, po brenda një vjeti, 2 vjeti, domethënë si kjo hapësirë do ketë edhe hapësirën tjetër studioja. Kështu që ngadal. Kur jemi, dua të bisedoj pak edhe për mënyrën se si është ndërtuar ambientin, por edhe për teknikën. Çfarë duhet të ketë një studio muzikore? Domethënë varet. Gjëja e parë që duhet jetë një studio është duhet të ketë një zërim të mund ta dëgjosh atë që e bën. Atë që domethënë çfarëdo që të bësh, domethënë ti duhet që të kesh një dëgjim të mirë, që të kesh një kontroll rreth materialit që bën. Dhe mbi asaj fillojnë sende tjera, fillon izolimi akustik që të mund të dëgjohet mirë, domethënë mos kesh si thon, domethënë mos ketë refleksione. Dhe zakonisht refleksionet ndodhen kur janë paralele, domethënë njëra me tjetrën. Dhe po ti shohësh muret këtu, asnjë mur nuk është në mënyrë paralele njëri me tjetrën. Pra nuk ka refleksione njëra. Edhe pse jemi munduar domethënë ta mbysim, po jo ta mbysim total zërin, që domethënë të ketë një lloj dëgjimi natyral, po domethënë gjithmonë duke e ruajtur ata si thon burimin e zërit që janë monitoret. Monitoret janë Dach 8C, është teknologji. Janë këtu që po shohim pra tash apo jo? Po, janë 8C, janë teknologji e fundit. Këto ambientohen me ambientin, domethënë me një lloj mikrofoni maten ato, domethënë matet ambienti kurin, lishon zëra, edhe gjysmore kalibrohet, dhe mbas asaj e ke dëgjimin optimal, domethënë si duhet të ndëgjohet ky monitor. Dhe kështu që unë momentalisht unë dhe shoku im Premtimit, i cili me cilin punojmë bashkë, kemi shumë të kënaqur me qartësinë e këtyre monitorëve. Gjithashtu kemi edhe dëgjuese shumë kualitative, që nga ndonjëherë domethënë kur punon gjatë, siç thash, në periudha gjata kohore, të duhet edhe një objektivitet tjetër, dhe i morëm edhe ato Audeze, është një teknologji e fundit planar, quhet me fusha elektromagnetike, dhe domethënë me një fjalë
ajo që ndëgjohet këtu, nëse ndëgjohet mirë këtu, do ndëgjohet çdo vend mirë. Ju vetë çfarë preferoni ndoshta të punoni më shumë? Unë muzikë klasike. Muzikë klasike. Të bëj shaka. Çdo lloj muzike, mjafton që ajo muzikë që e bëjmë të dalë në mënyrë të dalë kualitet, të dalë me ide të reja, po edhe në qoftë se janë të jetë interesante, sepse do të jetë të tërheq, po edhe të japë nganjëherë një mesazh pak më ashtu. Në qoftë se të kishim ndërtuar neve të kishim krijuar një farë lloj albumi për dika. Sa kohë le të themi merr një projekt? E kuptoj që varet ndoshta edhe nga afatja të themi apo dëshira e artistit ose producent ose kujdo që është projekti, po tek puna juaj, domethënë sa kohë merr sa përnisht në projekt? Varet. Për shembull, në qoftë se shef jashtë, këto artistët e mëdhenj si artistët që janë momentalisht botëror, atyre nganjëherë u shkon një vjet, një album. Te neve kanë qef pak më shpejt i bëjnë. Kështu që varet. Në qoftë se ka inspirim, mund bëhet për disa ditë, nganjëherë mund kapë edhe 1 ditë, 2 ditë, varet domethënë çfarë kërkohet. Varet çfarë zhanri kërkohet, varet domethënë mund të shkojë 1 muaj, mund të shkojë 2 ditë, mund të shkojë 1 ditë, domethënë gjithçka varet se çfarë zhanri kërkohet, a kërkohet live instrumente, a kërkohet çfarë lloj orkestracioni, a kërkon pak instrumente, po ato instrumente si duhet të trajtohen, domethënë çdo gjë varet prej zhanrit. Të kemi ndoshta bashkëpunim me vetë artistin apo kërkesa apo diskutime apo ngelet gjithçka te kjo? Jo, kjo është një lloj servisi. Domethënë kur shkon te mjeku ose kur shkon te mekaniku ose kjo është një lloj servisi që ne absolutisht botën e artistit duhet ta japim në një mënyrë, në një dizajn sa më të paketuar sa më mirë. Që nganjëherë mund të jetë produkti i mirë si një tortë shumë e mirë, por nëse nuk është amballazhuar si duhet, domethënë njerëzit nuk do e prekin. Dhe ne domethënë duhet ta amballazhojmë tingullin në atë mënyrë që kur ta hapet domethënë thotë okay, në rregull, kjo është. Edhe mbas asaj vjen ajo puna e mesazhit ose e muzikës së asaj. Pra neve është një lloj servisi për artistët. Tash nëse dikush kërkon një farë lloj produksioni total, edhe atë mund ta bëjmë, bile ajo do ishte alama e misardhur, sepse aty do ishim edhe më tepër do ishim impenjuar, sepse aty ka të bëhe ana artistike ku E përmendët edhe më herët, One Production, domethënë ofron një produksion që nga mikrofona deri tek realizimi, pika e fundit. Edhe tash domethënë, nëse dikush kërkon një produksion komplet, çfarë përfshin ky produksion total të themi? Produksioni përfshin domethënë këngën, muzikën, aranzhmani, teksti, domethënë një ana e produksionit, incizimi i zërit, miksimi dhe në fund masterizimi. Domethënë krejt janë këto një pas një ato hapat. Domethënë produksioni ose muzika është një krijimi i këngës dhe i tekstit bashkërisht. Ose nganjëherë teksti krijohet, por nganjëherë muzika krijohet, varet domethënë cila nganjëherë bashkë shkojnë, domethënë nga një ide e sjell idenë tjetër. Dhe kjo është hapi i parë, krijimi i një produkti ose një strukture në kokë. Mbas asaj vjen aranzhimi i kësaj, orkestracioni i kësaj. Nganjëherë orkestracioni, pra tash varet zhanri me zhanrin, orkestracioni ndodh bashkë me komponimin e këngës. Tash pjesa e dytë është pasaj pjesa e incizimit zërit, miksimit, domethënë nivelizimit në radhë parë të instrumenteve dhe rregullimi i frekuencave, rregullimi i dinamikës, efekteve, reverb, delay etj. Dhe mbas asaj është pas piksimit zakonisht një ditë pushojmë që të kemi një lloj distancimi prej materialit, se nganjëherë duhet të kesh distancim për të dhënë pasaj finalizimin, domethënë që është masterimi, dhe një ditë me veshët e qeta bëjmë masterimin. Një qartësi kur ti kthehesh materialin. Po, zakonisht kur e punojmë vetë atë këngën, kur vjen pe jashtë,
nuk na duhet ajo. Një ditë e bëjmë aty për aty, sepse ne jemi objektiv. A kur punon gjatë, atë është më subjektive. është subjektive, po duhet distancohesh një periudhë dhe pastaj të bësh atë prerjen finale, si thon. Mirë, kur jemi, siç e theka edhe më herët, ndodh jemi 10 orë, 11, 12 në studio. Si janë ato momente ndoshta të çlodhjes pak ose një farë tip meditimi këtu në studio? Çlodhje, shive, çdo gjë e cila bëhet pa deadline ose pa një shtyrje është çlodhje, është si thom, është një brengë e lezetshme, si thon. A kur ka deadline atëherë është torturë, sepse duhet kapish non stop. Edhe atëherë krijojnë sende të bukura, sepse interesant, domethënë mënyra intuitive e punës trurit krijon super xhiro që intuita i kap dhe pas një kohë logjika i shpjegon. Domethënë, dhe kjo është një gjë interesante, po ngadinjëherë ka adrenalin, ngadinjëherë ka ashtu, po sido që të jetë, për herë duhet të jetë ajo pjesa e kreativitetit e cila të çon ngadinjëherë muzikën ta ndëgjosh 30 herë, 40 herë dhe sa herë ta ndëgjosh ala më tepër të pëlqen. Atëherë thomi, po tash kemi bën një punë si duhet. Çfarë është e rëndësishme të ketë një studio? Përmendëm faktin që nuk duhet të ketë reflektim të zërit, po tjetër edhe nga ana arkitekturale, sepse ndërtohen ndryshe nga shumë studio edhe nga shumë. Po mvaret, do të thotë atë që cekat juve që e kapët të parën është duhet të jetë një ambient i këndshëm, sepse kërkohet kreativitet dhe duhet të ketë një lloj kreativiteti. Për shembull duhet të ta japë mundësinë që nganjëherë kur kërkon errësirë ta kesh atë si gjysmë errësirë me lagaj, nganjëherë kërkon dritë, energji, ta kesh edhe pra ambienti duhet të jetë edhe i lezetshëm edhe i bukur për punë që të krijojë një lloj kreativiteti. Po, dëgjimi është absolutisht, domethënë duhet të kesh monitor të mirë, duhet pastaj vinë, domethënë ato janë konverterat, ato që e kthejnë zërin nga bota reale, domethënë e kthejnë në signal digital dhe nga signali digital në të kundërtën. Mikrofona duhet të jenë mikrofona të mirë, ose të paktën të kesh disa mikrofona, sepse çdo mikrofon, jo çdo zë njeriu i përshtatet një mikrofon të gjithave. Domethënë duhet të kesh disa varianta që të mundet edhe një femër me zë të hollë, edhe një mashkull me zë të trash, po edhe një dikush që ka zë të potent, po edhe dikush që ka detaje në zë të tij, të mundesh domethënë në të gjithë variantat, në të gjitha situatat të mund të gjendesh të nxjerrësh më të mirën, të kapësh më të mirën. Po, të kesh mjetin më të mirë për të gjetur për të kapur momentin e duhur. Dhe ajo ndodh, domethënë fillohet prej te mikrofoni. Pastaj janë ato që i përforcojnë mikrofonin, quhet preamplifikatorët, flas për anën e incizimit. Preamplifikatorët i japin fuqi mikrofonit dhe i japin, si të them, i japin karakteristika shtesë, domethënë i japin disa karakteristika shtesë. Ne kemi një mori edhe mikrofonash, jo shumë, po domethënë ato që janë të klasit më të lartë dhe janë me karakteristika të ndryshme nga njëra tjetër, që mund të kapin një variacion të madh zërash. Edhe kemi preamplifikatorë të ndryshëm, të cilët gjithashtu japin karakteristika shtesë mikrofonit. Kemi mikrofon me llampë, me kapsula të ndryshme, kemi preamplifikator me llampë, kemi solid state, kemi domethënë me transformator, kemi të vjetër, kemi të ri, me një fjalë të gjitha. Pas asaj vinë equalizerat, ato që rregullojnë frekuencat e tingujt, edhe aty kemi shumë lloje equalizerësh analog. Mos flas për plugina, kemi këtë shumë. Dhe aty kemi një mori të ndryshëm equalizerash që merren me frekuencat, çdo njëra ka karakteristikat e veta. Kemi kompresor të ndryshëm, nga kompresorët me llampë, diode bridge kompresor,
FET, me optical, me qelizë optike. Pra, I kemi të gjitha gjërat që të gjitha shijet që mund t'i kërkohet çdo lloj zhanri i menduar deri tash nga njeriu për t'i bërë. Kemi pra këto gjëra, kemi exciter, kemi për shembull keni parasysh ato shiritat përpara që i kanë incizuar këngët, po, kemi një kompjuter analog quhet, i cili imiton ato shiritat, domethënë për ta dhënë atë vibe-in të atyre këngëve të 80-tave, 70-tave. Po edhe këngëve momentale që përdoren edhe për këngët moderne për t'ia hequr atë ashpërsinë digjitale nga ndonjëherë tingullit, përdoret ajo si teknikë dhe kjo është ajo aparatura. Pa dashur të zbulojmë diçka që ndoshta nuk duam apo po ja lëm kohës, përmendet që edhe dhomat e tjera do futen në funksion. Do jenë kopje e kësaj ane apo do jenë diçka tjetër? Diçka tjetër. Momentalisht kjo është i kap shumica e njerëzve që kanë ardhur, i kap këtë jetë. Ato mund të jetë diçka më new age. New age mund të jetë. Diçka mund të jetë ala më retro. Kjo është për të pas një lloj balanci. Një yin edhe yang, sa më thojsa. Edhe ajo. Do shohemi pak të ecim edhe nëpër studio që të shohim. Po, unë harrova këto sintetizatorët, po. Çfarë kemi këtu? Çfarë shohim? Ky është sintetizatori analog, më i fuqishëm deri tash i ndërtuar. Quhet Moog One dhe ndërtohet me 16 zëra analog. Tash kur jemi te muzika digjitale, kjo nuk na duket shumë, po duke u nisur se çdo zë është si ato kur e hapen pianon, edhe çdo tel, domethënë ka ato telat e veta. Edhe kjo zërat e këtyre sintetizatorëve janë si rrymë e cila në mënyrë fizike qarkullon aty. Kështu që janë 16 zëra, ato 16 zëra kanë si 3 tela, domethënë 3 osillator të ndryshëm. Domethënë i bien 16, 3 bëjnë 48. Pra është sikur ka 48 tela me të cilët çdo zë mund të modelohet në mënyra të ndryshme nëpërmjet frekuencave të ulta, nëpërmjet filterave, 2 filterave të ndryshëm, pastaj edhe nëpërmjet envelop që quhet, domethënë adaket atak e tjerë. Pra është sintetizator që përdoret për muzikë filmi, por edhe sintetizator që përdoret edhe për muzikë zbavice, sidomos të huajt muzikantët e jashtëm, producentët serioz, gati të gjithë e kanë në studio këtë gjë. Është goxha i shtrenjtë, po deri tash na ka shërbyer shumë mirë. Është përdorur se thatë po punoni muzikë filmi tani. Po, është përdorur. Hans Zimmer zakonisht përdor sintetizator analog dhe kompozitorët të muzikës së filmit modern përdorin shumë, domethënë sintetizator analog. Vazhdojmë pak edhe këtej kemi shumë teknik, shumë gjëra, disa nga to i di, kuptoj, disa jo daq. Po, ajo lart është kompresor, Millenia, është optical, me qelizë optike, është me tubë edhe është solid state, pra te ka edhe emrin twin core. Kjo është preamp, kompresor, equalizer dhe de-esser, që nga dhe njërë kalon në limiter. Kjo është për zërin kur del, është shumë e mirë, domethënë si procesor zëri. Edhe kjo është njëjtë si kjo, po ka karakteristikat e tjera, është më tepër për pop, është më tepër i çelët, domethënë edhe kjo ka preampin, ka equalizerin, ka kompresorin. Njëjtë është edhe kjo, po kjo lun disa role, pra këto janë pak ashtu disa pe atyre. Kjo është, domethënë, është preamp, është equalizer dhe është në të njëjtën kohë edhe exciter, përdoret për finishin e këngës, në qoftë se don
kënga jote ketë vibe pak më vintage, i jepën këtu dhe e merren aty. Pastaj ana tjetër janë këtë u shpjegova, kompresorët të ndryshëm. Ka një emër komplet kjo apo secila mbart atë? Çdo njëra mbart funksionin e vet. Domethënë ky është kompresor, po janë kompresor me karakteristika të ndryshme. Për shembull, nëse është zëri ulët, neve do e kishim ngritur këtë për ta ndëgjuar. Nëse i lartë, kjo ne do e kishim ulur. Kompresori e mban zërin për herë kaq. Ti edhe po bërtit edhe po ule, nëse e rregullon me kompresor, zëri do dalë kështu. Mënyrën se si të ta mbajë kompresori këtu, që do japë karakteristika zërit, domethënë aty dallon edhe tipologjia e kompresorit. Ka mënyrën se si e mban kompresori që është me llampë, kompresori që është me qelizë optike, dhe kompresori që është i ri, domethënë me pulse width modulation, dhe çdo njëra i jep karakteristikat e veta të zërit për me mbajt zërin as poshtë lart, por me mbajt si duhet. Kështu. Pastaj janë edhe sende tjera, këtu është equalizera të ndryshëm. Domethënë aty kemi si Pultec, këtu kemi solid state. Kjo një tastier e vogël. Po, është tastier e vogël, ajo është shumë më përdore në vend, domethënë aty për aty, sidomos kur punojmë me mouse edhe duam të bëjmë ndonjë bas ose ndonjë melodi, ajo është shumë gjë e mirë aty për aty. Po përmendim tinguj ndoshta më vintage dhe gjëra të tjera, çfarë po kërkohet më shumë ndoshta këto kohë? Kjo është një kohë që kërkohet çdo, domethënë çdo një vjen me idetë e veta edhe me çdo njeri vjen me atë që kanë kokë dhe zakonisht ne duhet t'ja mundsojmë kretë mënyrat. Domethënë nëse këngën që e ka bë i duhet një vibe pak më i re, ne duhet t'ja mundsojmë atë që t'i dalë zëri i tillë ose që të mundemi instrumentat në mënyrë të tojza dritë të ketë një qelje të tingullit, domethënë duhet t'i kesh kreta është mirë t'i kesh kreta, jo duhet t'i kesh, është mirë t'i kesh shumë gjëra që të mundesh të për pak kohë edhe për më kualitative të mund të sosësh punë, si thonë. Kemi edhe këtu? Po. Diçka? Po, edhe këtu ka gjëra si ai sintetizatori analog, këtu janë këto drum machines, kjo është Alpha Bass, është e firmës Jomox, janë analoge si drum machine, MFB Tanspar, dyshi, edhe Tempest. Këto dy rritëm mashina nuk prodhohen më, kanë dalë për përdorimi, por janë shumë të mira, shumë të, domethënë janë sidomos për muzikë elektronike, janë edhe për trap, po edhe për hip hop, domethënë për ato lloj muzike janë domethënë të pazëvendësueshme, domethënë nuk ka plugin që mund t'i zëvendësoj këto. Kemi sintetizator mono, Arturia, kjo është interesant se ka prej kësaj ka vetëm 222 në botë, dhe kjo më duket është cili numër? Është numri 153, ka 222. Është për bas dhe për lead ton, për atë basin e fuqishëm që shpesh e ndëgjojmë në këngët e huaja, domethënë janë zakonisht bën me kështu sintetizator. 222 në total në gjithë botën. Çfarë le themi e zaventson, se çfarë përdorim po se patëm? Shive, është ajo thënia pak si banale, kur s'ke pul dhe hash sor, kështu që ka sora plot. Sidoqoftë, për neve është një gjë që është shumë kollaj mund të arrijmë tinguj basi dhe tinguj të ndryshëm nëpërmjet këtij sintetizatorit. Kjo poshtë, prej kësaj i prodhon një njeri, është në Francë, është Baloran, është sintetizator me 8 zëra edhe ka rreth 146 në botë momentalisht. Nga që i bën vetë, një njeri i bën edhe shumë ngadalë i shkon ajo për t'i bërë.
kjo ka ardhur prej Francës. Përqendrimi në kualitet duhet jetë i madh apo jo? Jashtëzakonisht. Është e jep atë tingullin si vjetër vintage dhe është shumë i butë, shumë i mirë si tingull, nuk ka nevojë shumë ta miksojsh, domethënë është kënaqësi të punosh me kështu mjetesh. Pastaj kam këtë, e cila ka një histori shumë interesante. Është Moog Prodigy. Këtë e kam domethënë për ta shihni Prodigy. Grupën e njohur Prodigy e dini? Është një grup që ka bë muzikë elektronike në vitet 90-ta dhe ato aq shumë e deshin këtë si sintetizator se ja vënë emrin Prodigy grupës. Tash kjo më erdhi mua si dhuratë nga një mik kompozitor bosnjak, i cili nuk jeton më, ka shkruajt 4 opera në Bosnja. Ai ma bëri dhuratë, ka thaf, ato unë nuk mund ta luaj më, se vonte nga Parkinsoni dhe po ta bëj dhuratë. Dhe unë pak sikur ngushtova se kushton goxha shumë, po domethënë është një kujtim. Kemi edhe një lidhje emocionale. Po, absolutisht. Nga Asim Horozhić. Është kompozitori më i madh bosnjak. Kujtim me peshë. Po, me vlerë përtej asaj financiares. Po, përtej financiares. Pastaj kam kjo është një diçka interesante. Shihni, nuk ka këtë, po zakonisht lidhet nëpërmjet audios këtu ose CV dhe këto si janë të ndërtuara seksione, këto janë seksione. Dhe e dyta është këto kanë, për ta shihni, kanë llampa. Pra kjo është i ndërtuar me llampa, është sintetizator me llampa. E ka një tingull të veten, e ka një tingull të madh kështu, edhe shumë karakteristike. Kjo quhet Erika Synth. Është shumë mjaft karakteristik. Kjo është një sintetizator interesant. Është zakonisht to motorat rrotullohen, edhe ka emrin edhe motor synth, dhe japin një tingull kështu të vrasht për rave ose për ashtu gjëra, dhe është te muzika elektronike. Po elektronike, po mund të përdoret shumë edhe për muzikë filmi. Edhe të gjitha këto mund të përdoren edhe për muzikë filmi, sepse sidomos kjo edhe kjo kanë tingull shumë të veçantë që nuk efekte që nuk mundesh ta arrish bashkë me plugin ose me diçka tjetër. Dhe ne kemi një farlloj fati që këtë e morëm kur kjo kompania ishte ala në ndërtim, dhe i zakonisht janë ato GoFundMe. Edhe aty pagova dhe e morëm me një çmim 1/4 ose 1/5, tash është në market. Teknik plot. Po. Po, secila atë shërbimin. Po. Punën e vet. Ikim pak edhe tek dhoma e incizimit. Nuk e di nëse jam saktë që po i them kështu. Po. Jemi tek dhoma e incizimit të zërit apo jo? Këtu jemi te dhoma e incizimit të zërit. Jemi munduar që t'japim hapësirë, po dhe të krijojmë një iluzion që ka më tepër hapësirë. Ka hapësirë, po krijon një lloj pamje duke e bërë xhamin e madh, japim edhe më tepër hapësirë paktën nga ana optike. Është punuar që mos jetë 100% e thatë, po domethënë të ketë një farlloj shumë pak reverberacion që ngadalëherë kur s'na duhet e mbysim me volum, në qoftë se japim më pak volum mikrofonit, kur na duhet pak ngadalëherë mund t'japim mikrofonit volum dhe na vjen ai reverberacioni. Këto që shohim shkaku i akustikës apo? Po, janë shkaku i akustikës. Në qoftë se do ta mbysim neve, e shtrojmë me qilim këtë poshtë, a në qoftë se nuk duam ta mbysim, japim e lëm kështu, domethënë drasat siç janë kështu, për t'i dhënë. Për ta shpjeguar ndoshta në ndonjë mënyrë pak më të thjeshtë se neve si ndëgjues, si do tregonim diferencën. Nuk do e dallojit. Nuk do e dallojit sepse ne kemi edhe një procesor efekti i cili simulon, më vonë kemi marrë, simulon hapësirën në mënyrë 100%. Po mendoj ky efekti ndoshta më i thatë apo jo, kjo mbytje
Po më varet për çfarë. Në qoftë se ke diçka ritmike. Se dëshiron të arrijë ndoshta Po, për shembull, zakonisht për hip hop. Kur kemi hip hop dhe mos i japim një reverb artificial, po të ketë një reverb të shkurtër, që është reverbi, po s'është reverbi, atëherë e përdorim këtë hapësirë. Për hip hop edhe kur kemi muzikë të shpejtë dhe me tekste të caktuara, atëherë ky lloj reverbi ta quajmë room reverbi është shumë i mirëseardhur. Domethënë ky reverb shumë i vogël. A në raste të ndryshme, domethënë kur kemi balade ose kur kërkojmë reverb, këtë e thajmë dhe i japim reverb digital. Të të pyes diçka dua pak për muzikën klasike. E arrijmë dot të incizojmë këtu? Është një po mund ta incizojmë, domethënë ka një teknikë tjetër vokale? Po, arrim ta incizojmë edhe te ajo dhoma, po edhe te kjo dhoma. Kemi mikrofon të cilët janë shumë të mirë, sidomos për muzikën klasike. Është ai Browneri. Është këtu. Është ai Browneri, është mikrofon mund të them momentalisht në treg është më i shtrenjti, që mund të blehet, domethënë. Edhe ai ka dy opsione, ka një opsion të ri dhe opsionin vintage, dhe ka një lloj dinamike të madhe që mund të kape një zë i cili mund të çirret sa do të çirret, domethënë të ketë volum më tepër, ajo nuk krijon distorzion. Gjithashtu që e kam vret edhe ky lloj mikrofoni, ka Neumann M149, ka qenë i suksesshëm për muzikë klasike, sepse edhe kjo ka një dynamic range të madh, një si Browneri. Bile kjo, domethënë nëse don të këndojsh edhe kënde kjo arrin të kape. Pra edhe ndërtimi i kësaj është në mënyrë që ta kape zërin drejt për drejt. Pra janë dy mikrofona shumë të mirë, të cilët domethënë mund të kapi shumë gjëra të mira. Pastaj për stereo gjëra e kemi këtë Akegen TL2, të janë deri në vitin 1995 bëheshin, dhe pas 95 doli një model i ri që quhet XL2. To ndryshoi, edhe pse janë në formë dhe në pamje të njëjtë gati, po ndryshojnë në ndërtim. Këto janë më të qelta, kanë më tepër ajër, në qoftë se përkthehet ajo frekuenca të lartme, dhe janë shumë të mira, domethënë sidomos për piano, për stereo të mund të incizojsh një diçka, dhe domethënë është çuditërisht, domethënë kur incizojmë me këto mikrofona të shtrenjtë, shpesh edhe me kat, domethënë ta jep gati të njëjtin kualitet. Ndoshta kjo, si thon, kualiteti i kësaj është i mirë. Pastaj jemi te ky mikrofon, ky është mikrofon i vitit 1979, quhet U87i, jo ai, ato që ndërtojnë, po i dallohet nga kjo këtu që është, modelet e reja nuk e kanë. Kjo mund të marrë fuqi edhe me bateria brenda, dhe ndërtimi brenda dallon edhe kapsulla ndron me modelin e ri, është më neutral dhe më i pëlqyeshëm për nga ato mikrofonat e reja që bile është, ndoshta them në çuditshme, po është mund të them është mikrofoni më i përdorur, ka një tingull që jemi mësuar më ta ndëgjojmë në për radio edhe në për këto sende tjera. Dhe kjo është në mënyrë drejt për drejt ta jep atë tingull. Pra këto janë pak a shumë njëherë për njëherë. Dhe kemi këtë shpesh e quajmë si podcast mikrofon. Është kopje e Shure SM7B, është Universal Audio, një film shumë e mirë. Kjo është nga ndonjëherë ku duhet vërtet shumë, ose nuk funksionon asgjë, atëherë edhe nuk është ndonjë këngëtar i mirë, atëherë nga ndonjëherë mund të funksionojë edhe me këtë. Nuk do të thotë të jetë këngëtar i mirë apo jo, se po ta dim neve Thriller i Michael Jacksonit është incizuar me një mikrofon të ngjashëm me këtë. Jo që Michael Jackson nuk ka pas ashtu, ose ka qenë një ndër këngëtarët më të mirë, por domethënë kjo ka qenë për ky tingull i është dashur dhe domethënë ka incizuar me këtë Thriller, albumin më të shitur të gjithë kohërave. Ne këtu nuk flasim vetëm për këngëtarë, po flasim edhe për instrumentistë, për muzikantë të ndryshëm. Po, absolutisht. Për shembull për violinë,
për piano, për çdo lloj instrumenti. Kur thon për çdo lloj instrumenti ne mund të kapim çdo lloj. Edhe për perkusion e flas. Edhe për perkusion kemi edhe mikrofona shtesë për perkusion, po edhe këto janë të mira për perkusion, për kick, për snare, për çdo gjë, për çdo gjë mund të kapem me këto mikrofona. Zakonisht nuk i vën sepse janë të shtrenjtë, edhe mikrofona pak më të lirë për perkusion se është pak problematik, që gjatë goditjes mund t'i biesh mikrofoni dhe shkon një mikrofon shumë i shtrenjtë në atë, si thon. Në performime sipër në adrenalinë. Në adrenalinë. Derisa po flisim për teknikën, qoftë ky mikrofoni apo dhe atje sa ishim jashtë pjesa tjetër e studios, përmendëm ndoshta gjëra që nuk prodhohen më, që janë zëvendësuar ndoshta me treja, por që ja për shembull rasti juaj i përdorni akoma, ose ndoshta edhe shumë studio të tjera. Pse ndodh që ndoshta shpeshherë akoma ndoshta ato që janë prodhuar më parë të jenë më të mira, më kualitative apo të paktën të arrin atë qëllim që duam. Po, më fal. Është një tingull me të cilën është mësuar veshi. Për shembull, nëse ti ke ndëgjuar gjithë këto vite me këtë lloj mikrofoni i cili jep një farë lloj tingulli të tij, ti me një fjalë do e kërkojsh atë lloj tingullimi. Dhe kjo është më tepër. Dhe ato mikrofonat e vjetër zakonisht janë pak më falës. Për shembull, Browneri në opcionin që është modern ti qet krejt detajet. Dhe nëse nuk je këngëtar i mirë është problem. Këto të falim pak më shumë. Kjo të falem. Këtu mund të këndojsh edhe nëse nuk je këngëtar shumë i mirë. Tash ka edhe opcionin vintage që është falës, po jo si ky. Ky këndojnë krejt. Ky gjithashtu ti qet të gjitha detajet, po nëse është një këngëtar i mirë, atëherë nuk do e kapesh më mirë se me ato mikrofon. Ose në i balad ku kërkon dinamik, kërkon shumë gjëra. Kështu që këtu janë kretë opsionet, edhe po ditet këndojsh, po edhe po s'dite. Se pyeta edhe, sepse kam qenë në studio të tjera, jo nga disa eksperienca tjera, ose çfarë do lloj situate që ka qenë, ka pas raste kur më thon producentët apo kompozitorët në këtë rast i kanë pasur këngëtarët drejt për drejt, më thon. Po. Këtë rast tek ju pse? Shive, kam pyet disa këngëtar, a është më mirë të të shoh? Jo, thot, duhet të më lësh në atë botën time. Nuk është se nuk mund ta shoh, po nuk është se de kem përballë. Kështu që këtu ka mundësi, domethënë, të koncentrohet vetvetiu. Ne komunikojmë nëpërmjet mikrofonit brenda, i ka dëgjueset, këtu i kam dëgjueset brenda, dhe ne komunikojmë, edhe një herë bëhe pak më vibrato, dhe kur jemi te zëri s'ka nevojë unë t'ja tregoj se si duket kështu, a duket ashtu, thjesht i tregoj se si duhet ta bëj. Ka një farë lirie, qetësie vetëm këtu. Ai mund meditoa më shumë, mundet të koncentrohet në vetvete, të hyjë në atë botën e vet, si thotë. A kur më ka mua para ftyre, shumë veta më kanë thënë më mirë mos e të shoh, të shoh, po jo të më shohësh. Dhe erdhëm me këtë variant këtu që nëse don ta shoh, e shoh, po e kuptoj, po. E rëndësishme është të dëgjohemi. Tingulli let na dali mirë, pastër edhe ajo muzika që duam, ai efekti që duam. Po. Biseduam pak edhe mbi teknikën pak a shumë, por unë dua nëse mundemi edhe të ndëgjojmë diçka, ose të mundohemi të paktën të absolutisht. Të shohim dhe si funksionon pak në praktik. U kthyem prap këtu, do të dëgjojmë sadopak shkurt disa le të themi nga puna ndoshta fillestare që i kemi mbaruar, edhe studio s'ka shumë që na është hap, kemi diku rreth 2 javë nëse nuk gaboj apo jo. 2 javë, po në mënyrë jo oficiale kemi punuar pak më gjatë, një muaj e sa. Kemi bërë me disa artistë bashkëpunime, kemi pas me Arianit Ramadanin, Allegro Band Kushtrim Ahmetin, Shpëtim Mustafan, dhe një mori tjerë artistësh. Domethënë ka qenë pak një, si thon, test, periudhë testi përpara se të vinë këtë gjërat në rregull. Dhe të nisi në mënyrë oficiale që të nxjerrim atë produktin.
Nëse s'prish punë, do ndëgjojmë pak se dua të shohin edhe shikuesit pak a shumë ndoshta se si duket një punë, ndoshta teknika dhe gjithçka nga ana dhe vizuele dhe rikthehemi prap. Po. Pse? Kosova, kjo në madhja, kush të vrau, Jusuf Gërvala. Pyt Kosova, kjo në madhja, kush të vrau, Bardhosh Gërvala. Kush ju vrau, ju thavdora, se shpon shtiti në stahora. Kush ju vrau, ju thavdora, se shpon shtiti në stahora. U informuam sa do pak mbi gjitha, qoftë nga teknika, nga mënyra e punës, nga ndoshta sasia, projektet, gjithçka. Pak a shumë edhe ndëgjuam, edhe pam nga ana vizuele se si duket gjithçka, pam edhe dhomën e inqizimit, një punë siç e cekë më shumë vjeçare që më në fund një rezultat kaq i bukur, kaq kualitativ, me kaq përkushtim erdhi edhe na vije ky që është sot, diçka shumë e bukur e ngrohtë, thash edhe në fillim plot pozitivitet, siç ishte edhe vetë biseda, unë nuk knaqa shumë, koha iku pa u vrejt fare. Besoj siç ndodh edhe tek ju kur punoni në studio, këto orë të shumta. Unë ju falenderoj shumë që më mikëpritet sot, edhe për projektet të tjera, ndoshta edhe këto që nuk mundëm t'i zbulonim sot, s'kishim mundësi, sepse kuptohet janë projekte akoma në bërje dhe finalizim, po ashtu edhe dhomat të tjera që do pasojnë, uroj të vijë përsëri dhe t'i shoh. Jeni për herë të mirëseardhur. Falenderoj shumë edhe një herë. Faleminderit ju që erdhët.